Përshëndetje, miq të nderuar. Si që dini, unë vendosi disa video në kanalin tim të YouTube-s. Edhe shumë prej tyre janë lidhur me Islamin, me fenë islame, edhe si rezultat i kësaj i kam marrur disa mesazhe edhe disa komente gjëja se unë e bëj këtë për arsye se e urrej fenë islame apo edhe e urrej i urej njerëzit që i përkasin kësaj feje, muslimanet. Edhe desha të marrë pak ku, vetëm që të flasë pak, lidhëm arsyen se pse e bëjnë një gjithë të tjilë. Që t'jemi i drejt për drejt dhe i sinqert është fakt që unë e urej fejnë islame, e urej fejnë islame si religion, si besim, por ju muslimanit, ju njerëzit që i përkasin kësaj feje. Si krishterë, në fakt, Biblia me thret që ti dua gjithë njerëzit dhe të lutën për ta pa marë parasys qëfar besimi ata kanë, apo qëfar feje ata, qëfar feje i përkasin, ose edhe nëse nuk kanë asnjë lloj feje, prap Biblia me thret që ti dua të gjithë njerëzit. Tash, ndoshta pyetja është pse e urrej fejen islame, pse e urrej besimin islam. Po arsyeja është sepse në bazë të fjalës së Perëndisë, në bazë të Biblës, edhe në fakt sipas vet Jezus Krishtit, besimi islam është një besim që i mashtron njerëzit, një besim që i dërgon njerëzit drejt ferrit apo xhenemit apo dënimit të përjetshëm. Sipas Biblës, ajo që ka Kurani dhe Islami në mësën është diçka që vjen drejt për drejt nga armiku i Perëndis, nga Satani. Nëse e shiqoni Islamin dhe Kuranin, arsyeja kryesore që Kurani dhe Islami, ose akuza në fakt, akuza kryesore që Kurani dhe Islami ka ndaj Perëndis, është se ne si njerëz nuk mund t'i besojmë fjallës së Perëndis, ne si njerëz nuk mund t'i besojmë Biblës, sepse ajo është ndryshuar, edhe pse Kurani thëtë se Tevrati, Injili dhe Zëburi, profetet, zbritën nga Perëndia, erdhen nga Perëndia, ne nuk mund t'i besojmë ato përshkak se ato u korruptuan, ato u ndryshuan, edhe kështu që vën dyshim në mendit e njerëzve lidhur me Biblën. Edhe nëse shkojmë qysh në fillim me Adamin dhe Evën, me njerëzit e parë, gjëja e parë që Satani i bëri ata, ose i tha tyre, ishte që ata të fillojnë të dyshojnë të vërtetën, të dyshojnë fjallën që Perëndia i kishte thënë, edhe ata bënë këtë edhe ronë në mkatë. Kështu që shifet se Perëndia, Satani në fakt e bënë të njëjtë në gjë me Islamin, kur thotë që ne nuk mund t'i besojmë atyre librave që Perëndia kishte zbritur më herët për shkak se ato janë korruptuar, edhe pse në fakt Perëndia premton që qielli dhe toka do të kalojë, mirë po fjalët e tij kurrë nuk do të kalojnë apo nuk do ndryshohen. Prandaj unë flas kundër Islamit si fe, sepse Islami është një fabrikim i Satanit për t'i mashtruar njerëzit. Satani është armiku i Perëndis dhe ai e urren Perëndin dhe ai e urren kur i shef njerëzit duke e adhuruar Perëndin e vërtet dhe si rezultat ai munduhet që të bëjë gjithçka me çdo forcë munduhet për t'i mbajtur njerëzit që ata mos ta dinë të vërtetën. E thën shkurt edhe e thën drejt për drejt sipas Biblës, sipas vetë Jezusit, të gjithë ata që nuk besojnë Biblën, të gjithë ata që nuk besojnë në hyjnin e Krishtit, të gjithë ata që nuk besojnë në vdekjen e Krishtit, në kryq për mëkatet e tona dhe në ringjalljen e tij, do të vdesin dhe do të shkojnë në liçenin e zjarrit për gjithmonë, ku do të avuajnë zemrimin e Perëndis për gjithmonë. Kjo është ajo që ka Bibla na thotë. Tash unë si krishter e besoj Biblën plotësisht. E besoj këtë gjë plotësisht. Jam plotësisht i bindur dhe për shkak se unë vetë jam shqiptar nga Kosova edhe për shkak se shumica e njerëzve në Kosovë identifikojnë veten si musliman, në bazë të asaj që Bibla thot, atëherë shumica e njerëzve në Kosovë janë duke shkuar drejt një shkatërrimi të përjetshëm, janë duke shkuar drejt një dënimi të përjetshëm në liçenin e zjarrit. Edhe është i përjetshëm, është një dënim i përjetshëm. Veç mendoni pak për këtë fjalë. Dënim
Dënim i përjetshëm, vuajtje pa fund, vuajtje pa mbarim. Tash, thjesht që të bëjmë plotësisht e sinqert, kjo është që kam shtyn që të flasë kundër islamit. Është thjesht dashuria, së pari për Zotin, sepse unë dua që kam dëshirë, dëshiroj që ai Zoti i vërtet ta merr adhurimin që ai e meriton nga krijesat e tij. Dhe së dyti e bëjnë nga dashuria për bashkëmbasit e mi, sepse dua që ata ta njohin të vërtetën. E kemi disa vargje tek Romakëve, në Bibël, tek libri i Romakëve, kapitullin 9, vargjet 1 deri 3, desha të lexoj sepse shkojnë me ata se çka po them. Pali thotë, unë them të vërtetën e Krishtit nuk gënjej dhe jap dëshmi, dhe jep dëshmi me mua, ndërgjegjja ime me anë të frymës së shenjtë. Pastaj thotë, kam një trishtim të madh dhe një dhembje të vazhdueshme në zemrën time, sepse do të doja të isha vet i mallkuar, i ndarë nga Krishti, për vëllëzrit e mi, për farefisin tim si pas mishit. Pra Pali ishte duke thënë këtu se vazhdimisht gjatë gjithë jetës time kam një barë në zemrën time. Edhe kjo është që unë dua që njerëzit e mi të njofin të vërtetën, të njofin Krishtin. Edhe është e njëjta gjë që unë ndjej për popullin e Kosovës, për njerëzit të cilëve, për kombin tim të cilët unë i përkas. Unë kam dëshirë që ata të njofin të vërtetën, të njofin rrugën e vetme të shpëtimit. Nuk e bëj as pak nga urrejtja për njerëzit që i përkasin besimit musliman, por nga dashuria që ata ta shofin mashtrimin e satanit që është në islam dhe të kthehen tek e vërteta dhe të gjejnë shpëtimin. Në fakt nëse i urreja njerëzit që i përkasin fesë islam, atëherë nuk do të thoja asgjë, thjesht do të isha i sigurt ashtu siç Bibla më thotë që ata janë duke shkuar drejt verë dhe po të urreja veç nuk do të thoja asgjë, nuk do t'i paralajmëroja as pak. Një gjë që mua më mahnit shumë në fakt është që kam shumë shok të krishterë që e besojnë Biblën, që e besojnë Ungjillin, që besojnë se Ungjilli i Jezus Krishtit është e vetmja mënyrë për shpëtimin e njerëzve, që besojnë se feja islame është një fej që i dërgon njerëzit në verë. Edhe ajo që ka më habit është që nëse i shikojnë Facebookat e tyre apo Instagramat e tyre apo të tjera media sociale, duket se përmes atyre sa që ata vendosin Facebook, ma shumë brengosin për politikë, e për futbol, e për gjërat kësaj bote, se sa që brengosin për shpirtrat e humbur të njerëzve. Me të vërtet nuk mund të kuptoj një gjë tillë, nëse mund të përdorim mediat sociale, pse t'i përdorim për ndonjë gjë tjetër, kur ajo çka është më e rëndësishme është që njerëzit të kalojnë nga vdekja një jetë, të kalojnë nga dënimi në paqe me Perëndinë. Mirë po, fatkeqësisht shumë të krishterë janë të tillë sa që nuk brengosen fort për njerëzit e humbur, për njerëz që ata janë të bindur që nuk do të shkojnë në parajsë. Unë nuk mund ta bëj një gjë të tillë, unë nuk mund të rri i qetë kur e di se atën se që ka Biblia me thëtë dhe unë e besoj atë plëtsisht. Imaginoni si kur një shtëpi, si kur në tisha duke ecur në fshatin tim edhe një shtëpi, është shtëpia e komshiu tim, ka filluar digjet edhe kjo është në mes natës, tiku në mes natës. Qka do të mendoni ju për mua nëse unë e vetëm ecir rreth shtëpis, e shës zjarin që ka filluar në kulm edhe nuk bëj asgjë. Nuk vrapoj tek dera e komshiu të trokas dhe t'i paralajmëroj se hej, ngrihuni, dilni jashtë sepse shtëpia është duke u djegur dhe ju do të vdesni nëse nuk largoheni nga ky vend. Po ta bëjë një gjë të tillë, kjo më të vërtet do të ishte një gjë të mërshme, do të ishte një ligësi e madhe nga ona ime dhe do të tregonte se unë nuk kam as pak dashuri për njerëzit rreth meje, për komshiun tim, për njerëz të fshatit tim. Edhe kjo është pse i bëj këto video lidhur me Islamin. Sipas Biblës, Islami është një shtëpi që është duke u djegur, një shtëpi që është duke shkuar drejt shkatrimit, edhe njerëzit brenda kësaj feje janë duke shkuar drejt shkatrimit të përjetshëm.
Dhe unë duke qenë i bindur për këtë, si shtash nuk mund të rri i qejtë, dhe së thjesht i lën njerëzit që të shkojnë në shkatrem. Nuk mund të rri pa i paralajmëruar njerëzit. Jezusi në Bibël thotë që unë jam rruga e vërteta edhe jeta, askush nuk vjen tek Ati përveçse nëpërmjet meje. Jezusi është shumë i qartë që është vetëm një Zot edhe është vetëm një rrugë përmes të cilit ne mund të pajtohemi me këtë Zot. Kjo është përmes Jezus Krishtit. Bibla në një vend tjetër tek letra në Gjonit vargu 11 kapitulli 5 vargu 11 dhe 12 thotë dhe dëshmia është kjo: Perëndia na dha jetën e përjetshme dhe kjo jetë është në birin e tij. Ai që ka birin ka jetën. Ai që nuk ka birin e Perëndisë nuk ka jetën. Pra Bibla është e qartë. Është jeta e përjetshme është vetëm përmes birit, Jezus Krishtit. Ai që ka birin, ka jetën. Ai që nuk ka birin, nuk e ka jetën. Prandaj i bëj këtë video, jo nga urrejtja njerëzve musliman, por nga dashuria që kam për ta, që ata ta njufin të vërtetën dhe të shpëtohen. Kjo është arsyeja pse flas për islamin, edhe nuk do ta bëja vetëm për islamin, por për çdo fe që është kundër asaj çka Bibla na thot. Pa marrë parasysh se çfarë lloj feje është, mirë po si thash kombi im, njerëzit e mi janë të kapur mas kësaj feje më së shumti, prandaj i bëj këto video. Faleminderit për kohën edhe Zoti ju bekof.